dhuna e shkaktuar nga tifozët ultras në Tiranë një ditë përpara finales, ishte një situatë e pritshme, pashmangshme. Kjo për vetë historinë që përfaqësojnë tifozërit e dy klubeve, rivalitetin ndër vite. Situata nisi të ndizi me kalimin e orëve, mbrëmjen e së martës, ku tifozët ata ultras nisën të grumbulloheshin. Të shumë në numër, nën efektin e alkoolit, sollën kaos në disa nga pikat e kryeqytetit, tek pallati Meshigjeta, në blok, në qendër, përpara kryeministrisë apo në segmente të tjera të kryeqytetit. Për fat të mirë, nuk pati përplasje ndërmjet dy tifozërive. Një skenari i tillë arriti të shmangej në kohë, por në pamundësi për të përplasur ndërmjet tyre, zgjodhën të sulmojnë forcat e rendit. Apo kalimtar të rastit, siç ndodhi në zonën e Nënkaçeve, ku një njeri shqiptar u dhunua duke përfunduar në spital. Policia e shtetit bëri me dije se si pasojë e dhunës së shkaktuar nga tifozërit e dy skuadrave, janë plagosur 10 punonjës policie dhe dëmtuar një automjeti policisë. Dëme janë raportuar në lokale të ndryshme apo në biznese private. Për këto ngjarje janë shoqëruar 48 shtetas italian dhe 12 shtetas holandez, të përfshirë në akte të dhunshme. Situata prihet të nxehtë dhe këtë të mërkurë, përpara se dy tifozërit të drejtohen stadiumit Air Albania, ku do të zhvillohet finalja Roma Feyenoord. Policia e shtetit është në alert, pasi sinjalet që u dhanë një ditë më parë ishin shumë të forta.